Në Partinë Demokratike duhet të përfshihej Genç Polo, kryetar partije. Po? Një njeri shumë i përgatitur dhe kishte mundësi që mund të nxitë Partinë Demokratike nga vështirësia që ka ajo sot. Të dytën kisha në Partinë Demokratike ka shumë element të krau të majtë që janë futur aty si spionë. Dhe punojnë aty vetëm për të shkatëruar Partinë Demokratike. Dhe prandaj Partia Demokratike ka rënë aq keq sa nuk del dot nga balta. Po kush qen kanë këta dhe pse si përjashton PD-ja, domethënë? Ha, po si përjashton PD-ja se ata e kanë marrë kalan nga brenda dhe kanë frikë. Përjashtojnë tani. Unë nuk po e përmend me emra, nuk po e përmend me emra, se nuk më lejohet që të bëj gjëra të tillë. Po? Tila, po. Kjo është edhe të tjetër, Partia Demokratike e ka humbur respekti nga elektorati. Elektorati i saj nuk e ka votuar i gjithë në këtë zgjidhje. Ndaj, këtu ishte edhe defekti i saj e partijës. Dhe mendoj, në këto që po bëhen, ka kryetar ky do ngjelet, ky Lulzim Basha.